Kompania tashme e falimentuar austriake Alpine Bau e kontraktuar për ndërtimin e rrugëve Levan Vlor, Levan Tepelen, i ka paguar 500.000 euro rushfet një zyrtare shqiptar. Pikrisht mbi këto akuza po hetojnë prokurorët austriak, pronarin e Alpine Bau, i cili dyshohet se ka përdorur një kompani fantazm në Kipro të quajtur Windforce Estate Limited. Akuzat përputhen me provat e publikuar nga Birn dhjetorin e kaluar që tregojnë se firma austriake, e cila falimentoi në qershor të 2013-s, ka bërë disa pagesa të dyshimta ndaj të njëjtës kompani misterioze konsulence gjatë vitit 2012. Një zëdhënës i prokurorisë austriake tha për Birn se hetimi ka nisur këtë verë ndaj 7 drejtuesve të Alpine Bau, përfshirë edhe Alutau Oltian, të cilët akuzohen për përvetësim parash dhe dhënë rushfeti. Prokurorët austriak pretendojnë se pagesa e bërë në vitin 2009 ka lidhje me marrëveshjen për 28 milion euro të Alpine Bau për ndërtimin e segmentit Dames Tepelen në Shqipëri. Sipas revistës austriake Kurier, kompania e fitoi tenderin pavarësisht se nuk kishte paraqitur ofertën më të mirë. Kontrata në shkruar në vitin 2008 parashikonte që rruga të përfundonte në 2011, por projekti u shoqërua me vonesa të panumërta dhe arriti të përfundoi vetëm këtë vit me një kosto shumë të madhe. Brenda 2011-s kosto e rrugës ishte 6 milion euro më shumë, sipas një raporti të KLSH-s. Zëdhënësi i prokurorisë tha se informacioni fillestar për hetimin ka dalë fillimisht nga një çështje gjyqësore në Vjenë, ndërsa prokurorët përshkruajnë të gjitha informacionet e publikuara nga Birn. Ndërkaq, vetkreu Alpine Bau ka mohuar akuzat. Avokati i tij ka deklaruar për revistën austriake Kurier se Aluta Oltian nuk ka qenë i përfshirë në marrëveshjen shqiptare, përveç se ka marrë dy emaile. Hetimi i Birni, publikuar në dhjetor të vitit të kaluar, zbuloi se Edega në Shqipëri Alpine Bau transferoi 1.4 milion euro të kompania offshore në Kipro Windforce Estate Limited në vitin 2012. Një raport i auditimit nga Deloitte, i siguruar nga Birn që vënë pikpyetje këto transferta, thotë se Windforce nuk ka dhënë asnjë provë të punës së kryer. Dhe si rezultat, Alpine Bau dështoi në auditimin e Deloitte për vitin financiar 2012.